Përshëndetje dhe mirë se vini edhe sot në Glory. Me mua sot i ftuar është Besard Berisha i Lahest, i cili qysh kur ishte shumë i vogël nga klasa e 3, ai thret e zanë. Të gjitha këto detaje do të na tregoj gjatë bisedës në vazhdim. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ju falenderoj juve, televizionin juaj, stafin juaj dhe gjithë publikun e cili po na ndjek nëpërmjet kamerave tyja. Faleminderit edhe juve që jeni sot këtu me ne. E tregova që ti a ke fillu shumë herët me thirr e zonin. Tregom pak për këtë eksperiencën që shfilloj që nga klasa e tretë. Që shnisi një diçka e tillë. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht, duke të pas parasysh se vipi një familje fetare ku prindem është hoqë, në shpinë tonë, dhe më thonë namaz është diçka që e bojmë gjithë, andaj nuk është diçka e re për mu. Kur kam qenë gjami, ka fillu, dhe më thonë, edhe uzimi jem në islam, ka fillu me ezan. Një ditë, kemi qenë paradhomat e gjamis, edhe aty kemi qenë onë, bashkë me babën, edhe bashkë me një hoqë tjetën, cilën përshëndes shumë, krejmame në klinis Bire Musleo, i cili boni një shaka, dhe më thonë, një hajgare me mu, ku tha, po në thirë të ezanin. Për shkak se edhe babë jem e thirë ezanin, dhe babë jem ka një zonë shumë të mirë. Edhe pastaj e boni në formë shakas, mi po në mora shumë seriozisht. Pastaj shkova në shpi, edhe kam bon ushtrime bashkë me babin. Ato ushtrime dikun kanë qenë 3 javë nëse zgabaj ose 4. Edhe pasi u përgadita, i thash babit po kam dëshirë me thirë dhe në xhami dhe pastaj kam filluar edhe thirrjen e ezanit në xhami. Andaj edhe kjo ka qenë edhe forma e me uzimit në islam. Do të thonë unë kam ditë me thirrje ezanin ende pa ditë me u fol. E pastaj duke ditë me thirrje ezanin, duke shkuar në xhami, në atë kohë edhe duke ndëgjuar ligjratat e xhallorëve, qysh më shumë tre kum arrit me kuptu esencën e fesë islame, prandaj edhe pastaj kam filluar me namaz dhe me ndjekjen e fesë islame ashtu siç duhet. Do të thonë pas ka qenë kit rastësisht, ju diçka e planifikuar. Po. A dihet e atëherë me thirrje ezanit se po e thotë që pastaj praktikove për 3-4 javë të tjera? Po. Qysh ka ajo hera e parë? Ishte një ndjenjë e papërshkrueshme që unë e thras tash të zonën baza anditore. Do të thonë kudo që të shkojmë njohin që thirrje ezanit dhe gjithmonë ma lejojnë me thirr. Mirë po, ende nuk ka ndodhur në zonat që thirrit tash ose edhe në xhamia me një xhamot më të madh. Ende nuk ka ndodhur me një ndjenjën e kënaqësisë se thirrjes së zonës që shkon pas herën e parë. Andaj edhe lokacioni, domethënë vendi, xhamia të cilën e kum thirrë zonën e parë, ka qenë xhamia e fshatit tim. E pastaj kum filluar domethënë zonën e dytë në qytetin e klinikës ku edhe jetoj. Andaj edhe ndonjëherë kur e thirrë e zonën e atë fshat, më kujtohet pak ajo hera e parë, por prapë se prapë nuk ka asnjë zon tjetër e cila më ka dhënë kënaqësinë si ç'është hera e parë. Po. Edhe gjithashtu që shpo e përmend edhe vatë që pasaj ke vazhdu në gjamit e tjera me thirrje zonin, edhe që shndodhe ti me fitu një respekt tjil që pasaj të njihesh nga shumë banor qyteteve ndryshme edhe të shkosh në gjamit qyteteve ndryshme për me thirrje zonin. Që fitove këtë respekt? Po duke po edhe talentin të cilën pasaj dhe më thonë u vrejt që në aspektin e zëri dhe më thonë këndimin e zonit, Bobi, i cili është kryetari i bashkisë islame të komunës Klinës, Kadri Berisha. Ajo merr me mua dhe pastaj kena pas ushtrime, kena pas ato ushtrime tona se që kemi ne, domethënë me kom e kështu me radh. Edhe me këto, domethënë pastaj një thirrje e zonës më shpesh në xhami, për shkak se në fillim nuk e kam thirrur as shpesh, për shkak se i vogël ishte pak çështje emocionesh, pak çështje fytit, mirë, por më vonë duke thirrë më shpesh, ka pas raste kur ka ardhur dhe xhallor qytete të tjera, edhe më kanë dëgjuar. Pastaj u kam pëlqyer. Kur kam shku te ata dhe ata e kanë pas që kam talent, më kanë ftu hajde të në zonën për në ndonjë tribunë islame, ndonjë xhumor kështu me radhë. Po. Edhe tash je shumë shpesh në vende ndryshme. Në cilën xhami thret e zonin më shpesh? Më shpesh të thirrën në xhamin e Klinës aty ku falna, domethënë rregullisht, mirë po, kudo që shkoj, shumicën e xhamive të paktën që shkoj, u njohin edhe më respektojnë, të cilët i falenderoj shumë për respektin që tregojnë, edhe më lejojnë me von thirrjen e zonit. Po. Edhe përmendet gjithashtu që namazin e fillove pas thirrjes e ezanit. Pas ta ku e fillove edhe me namaz? Nëse nuk gaboj, ka qenë dikon një muaj apo dy.
dhe më thonë, o konë, përshkak se e zonën e parë e kom thirë në muajnë e shajtë Ramazanit. Dërsa e zonën e dytë e kom thirë në natën e madhe, natën e lejtë e Lejlatul Kadrit, të cilën e kom thirë, cilën është dhe më thonë mërë në Ramazanit, e kom thirë në qytetin e Klinës, pas dy muajve e Ramazan, kom fillu edhe me faljen e namazit. Edhe pas gjithë kësaj, ti fillove edhe me ilahit. Kur është momenti kur fillove të këndosh ilahi? Po tashti, do më thonë, kur kena pas organizimin ndryshme tribunave, ose edhe kur më kanë thirë dikon, kuptohet e zoni, do më thonë, nuk është që më është me thirë kur dush. E zoni është në momentin kur është hynë koha e namazit. Do më thonë, nëse thiret në fillim të namazit të akshamit, nuk më është edhe një herë me thirë për akshamin, po thiret një herë për një kohë namazit. Andaj, kur kishim tribuna ndryshme, më thënin që ke zonë, ke talent, përvën dhe një ilahi, apo edhe Kur'an, e pas taj me trajnime, prap me ushtrime, duke gjithmonë falenderim ndaj babit, i cili është mirë shumë mu, pas taj kena fillu edhe me këndimin e ilahive, në për tribuna, në për rastet e ndryshme, edhe kështu kena fillu edhe me rritë vjove të me ezan, mirë për edhe me Kur'an edhe me ilahi. Po thu që fillun krejt me thonë që e ki një zo shumë të mirë për me këndu ilahi, të regëm kush ka i pari që e zbuloj këtë zonin tënë për ilahit. Po prapë, po themë, babi, përshka kësi dhe më thonë, ajo është mirë masë shumë ti me mu, edhe mendoj që është edhe trashegume, përshka kësi dhe babi ka një zonë shumë mirë, edhe e kom trashegume për ti që është një zonit, ku edhe e zoni jam është i njashme prindit tem. Dhe më thonë edhe kërë e thire e zonin, që ka ndohë fillim shumë shpesh qytetin e Klinis, ku populli i qytetit tem, sërë këmë thirë në zonën, kanë mendu me se ka thirë prindi jemë. Ose krejtë vënd të ashti, kur për e thirë prindi, po të tja e ke thirëti. Dëmë thonë një nga tres mes me e dhe prindit përshkak se e kena zonën shumë identik. Mirë po, unë e këndaj dhe thrasë e zonë edhe ne me kome tjera, në stilit tjera, të cilat i këmë përvecu vetë. Qëfar stile janë ato, më dëshme nga të regu më ti për detaje? Po, janë përshamu namazin e sabahut, është kohë e heshme, njerës të janë gjëmë, edhe ta shte nëse të e thire zonën e sabahut me një bërtit, mëse me një zonë shumë të fëqishëm, okej, dhe më thonë të ja rritë ato tonën që mi të regu njerës dhe që është kohë e namazit, mirë po mendoj që më e udhës është me këndu një zonë të butë, një zonë të letë, një zonë që të kajnë shumë përveshë, një zonë që edhe kur zgjohesh për gjumit, zgjohesh me shumë knaci, i cili të pëlqenë. Pas taj kuptohet, dhe më thonë në për namazet të ndryshme, vërstisht për cilët namazet, këndojnë pak më ndryshe, përshamë namazet në akshamit një që dhëtë sa më shpejt, ku edhe namazet falit sa më shpejt, ku edhe elhamit përshamë i bojnë ka 2-3 ajetës bashko, vërstisht pra për kuës e namazet edhe formën e zonet. Mirë për kuptohet, rastet të ndryshme përshamë si qenë e gjumaja ose bajrami ose tribuna kështu, e kena do një ezan që e lajna pak ma për rastet ma speciale. Edhe gjithashtu ilahit, përveç tribunave, a i këndon edhe diku tjetër? Po, do më thonë, këto kretë shkojnë bashkë, do më thonë, momente që kena tribuna, ose kena ndonjë organizim, ndonjë event, këto është kretë shkojnë bashkë, përshkak se zakonisht organizimit fillojnë, do më thonë, kuhën e namazit, falit namazit, pas taj është organizimi eventit për cilën e namledh, edhe përfëndën zakonisht në kuhën tjetët namazit, pra ndaj fillojnë a me thirën e zonit, pas taj mërëna organizimit, do një ilahi, do një pjesë Koran, legjerata e cële është pej hoqës tëftum, edhe në fund pas taj përfëndojnë aprap me thirën e zonit edhe me folin namazit të kohës që hynë në tjetër. Edhe që thashtu të fillim, kur fillove me ilahit, si fillim ja kenis me ilahit të tjerve. Të regon pak cëllat ishën ato ilahit të tuat preferume? Fillim ishtë ilahin e por... Sëmi të janë bo që këndon ilahi? Muj me thonë pej kër e ka qita Adem Ramadoni, ilahin e Mulla Jakupit, është ilahin e parë që e këmë dëgju, edhe unë nuk e këmë ditë, dhe më thonë, botën e ilahive, nuk e këmë ditë kush kanë qenë ilahistat, pej ilahis e cëla mori një i hënd të madhe, ilahin e Mulla Jakupit, e cëla nuk më dëgjohet vetëm pej besimtarve praktikus musliman, mjë për gjithë dhe përshkak se ka qenë ilahin edhe për veshin, mjë për dhe teksi shumë i mirë. Pe asa ilahie, dhe me thonë, kom po që ka ilahi juveq aja, për mjë ka dhe shumë të tjera, për të cilat kom fillu me indegju, kom fillu me praktiku, duke ju shtru dhe pastaj duke i përvecu njërë që me i këndua dhe në për organizimit tonë atë ndryshme. Edhe pastaj të vendohë se me pas ilahin tonë? Kjo ka qenë dëshirë... Kjo me përbet pjesë gjithashtu. Kjo ka qenë dëshirë shumë e mëqme, me bon ilahi time,
ku do më thonë ka qenë edhe kërkes edhe gjemotit, mirë për edhe dëshire imja edhe e gjitha tyre që më kanë njofë, duke thonë që kini zotë mirë, pëse mos me përvu me këndu një ilahi. Elhamdulillah, do më thonë e kena publiku para muajt Ramazanit në zgaboj dy javë. Ka qenë do më thonë një ilahi cila kom zgjedh një temin cila nuk është zgjedh për ilahisë dhe tjerë. Ilahia ka të bëj me falenderimin e kontributit të gjallarve të cilët e kanë dhonë në këtë vend, si gjatë kohës luftës, si mbas luftës, mirë po dhe para luftës. Nuk i falenderu gjithsesi edhe ata të cilët kanë qenë sebeb për realizimin e kësaj ilahie, të cilët janë ilahisti i njohur ashiku ilahive Nusret Kurtishi, Arber Jashari, edhe dy mëgjallarët e mi, Jusuf dhe Ramadan Berisha. Ilahia ka qenë, dhe më thonë, për hëgjallarët, arsyet e cila ka qenë për hëgjallarët, ka qenë për shkak se shëshqia jem është e ngushtë në hëgjallarët. Edhe kam pas dëshirë, dhe më thonë, duke pas një kontakt dorëspor me ta, kom ditë për kontributin, jo është ty në personal, mirë për kontributin e gjithë hëgjallarëve, të cilët, dhe më thonë, e kanë dhonë. Që fatë këtësisht mendoj që populli nuk e din. E din një pjesë, mirë për nuk e din gjithën. Po përshkak se kuptohet, dhe më thonë, ka dezinformata, keq kuptime, keq interpretime, kështu me rodhë. Unë mendoj që ka qenë, dhe më thonë, ideja ka qenë me e tregu kontributin e tyne. Dhe ato jena mundu me bo në aspektet të ndryshme, duke post parasysh edhe gjatë klipit, mirë për edhe përzgjedhjen e hëgjallarëve të cilët i kena post mërënda klipit. Përshkak se një ilahin tjeme kanë qenë një numër i madhë hëgjallarëve mërënda klipit të cilët nuk e kanë ilahit e tjera. Për shemë në aspektin e klipit, kena marë pomje në guzhinën humanitare, cilë është në kohëder qëqatës humanitare Bereqeti, cilë është në kohëder të bashkësisë islame, në qytetin e Pejës, ku gjithë ditë në atë guzhinë i për 1200 shujta ditore për familjet e cilët kanë nevoj. Dhe më tonë, kjo është një, mendoj që është një kontribut ushqimi, mëstemi, i dvarfimi, po i atyre personat që kanë nevoj, është gogja një pun, një vepër e mirë. Mirë po përveç Pejës, si qytet, shuqota humanitare Bereqeti veprën edhe në Vushtre, veprën në Gjakov, veprën në Prishtin, veprën edhe në Klin, ku gjatë kove të ndryshme jepim do vëdhon pak ushqimore, hopjen e bunareve, dhurimin e veshmbothjeve, ka po së rrasë kërë shuqota humanitare Bereqeti, ka po dhe ndërtimin e shtëpive. Kje ka qenë do vëdhon në aspektin e klipit, mirë po kemi posë dhe në aspektin e hëgjallarve të cilë e kena posë brenda klipit, ku kena morë për fushave të ndryshme, përshkak se për shembull kemi hëgjallarë të cilët kanë qenë pjesë e luftës, që një pjesë njerëzve edhe nuk e pranojnë nëse kanë dëshirë me refuzuar kështu me radhë. Pastaj është kemi për shembull dy hëgjallarë të cilët mirën dhe me pajtimin e gjallëve, e cila dhe më thonë kanë komësu për ty një histori shumë të bukra, që është kanë arritë me bo ndaljen e gjakderdhës mes shqiptarëve. Edhe kjo është një besoj një arritën e madhe, ose të pak të një kontribut, që thotë popullin ato tonën, që kena mujtë me dhonë për popullin e Kosovës. Edhe ka rastet të tjera të ndryshme, për shembull me ligjërata, cilë është një numër që dhe me shkru nuk mundemi me dokumentu, për shkak se ka shumë raste kur kam qenë vetë prezent, që ka post njerëz, i kanë dojnë hëgjallarët në rrugë, edhe i kanë thonë ju falenderit, mirë po i kanë falenderu duke ja puth durët edhe duke ja puth bollën, duke i thonë hoqë falenderit shumë. Pse? Se ka orë puna që ligjëratët e tua, fjallët e tua, ka orë puna që djali jem dikur dhe në ora 3 natës, dhe në ora 4 natës, ose ose dhe në mëngjes, ka qenë diskoteka, ka qenë vende ku zdohet, ku është konsumimi alkoholit, është konsumimi i drogës dhe gjona me ndryshme. Mirë po ligjëratët e tua, djallën teme kanë ndryshu, ose vajzën teme. E kanë këthin rrugë të hajrit. Edhe krejtë këto jenë për ligjëratave, ose kemi për shumë ligjëratat e vëgjallarve, të cilet kanë arrit me bënë dhe përmjërstimin, apo dhe le të themi në drejqin mas një prishit të tale të raportet e familjare, ku s'ka full vlau me vlavi cili kanë do të përshkak drethonave të ndryshme, arsijeve të ndryshme, ose prindi me vladin e ti, e rastet të ndryshme, të cilet dhe më thonë krejtë këto kanë arrit me zgjidhje një zgjidhje, zgjidhet problemit prej ligjëratave të hëgjallarëve. Edhe me një farë forme, kjo është kontributi që edhe ti deshte me paraqit për mes tekstit të ilahis të ndë. I përmendem fillim disa dezinformata. Cilat mund t'jan ato dezinformata në lidhër me fejnë?
të cilat i përmende, çka i konsideron? Dezinformata, qysh me thonë, nashta jo krejt dezinformata, po refuzim i kontributit të cilat e kanë dhënë hoxhallaret. Unë për vete, mu, kërë kom bo ilahin, kom po dhe komente negative. Në më thonë, ilahin tem, askojt nuk e kom e fëndu, askojt nuk e kom e fëndu. Qa komente ka pas? Po komente, për shambull, cilat më ndelë, si nuk javlin edhe mi përmen, për shambull, arabizëm, gjonat ndryshme, najna shqiptar, najna në kitë popull, najna kontribus këti popullit. Na, kur ka qenë koha e luftës, kur ka qenë koha e dorë, studentat e medresesi, kena hekë për medresesi, kanë thonë, ka mojtë aty takime shtetërore, të cilat janë takimet për i matë nësishme, shtetërore janë mojtë në medrese. Edhe studentat tonë, studentat e medreses, kena thonë, dhëtë me dorë për i këtuit, që kanë më ordën i mojtë takimet e nësishme për shtetin. Askën në qëllartë nuk e kanë ofendu, askën në qëllartë nuk e kanë etiketu me ndë një gjatë keqe, askën. Edhe në fund ka njerës prapë që në akuzojnë, jo jeni kunder shtetit, jo jeni kunder poplit, jo legjeratët e ju jasilin dëm. Unë jemi bindun, me bindje sinqert, që legjeratët e gjallarve kanë cilë vishë hajrë në popull. Kush janë këta persona që pikresht po i kundërshtojnë disa gjërat të fesë? Nga po mendon që po lindin gjërat tila, mendimet tila negative? Arsye ka të ndryshme. Për shembull, arsyeja por e cila mu e vrej mas shumëti, është që i është dhënë drejta se cilët me full për fi. E nuk bënë. Do më thonë, unë nuk flasë për ekonomi, po full ajtë që është fakultetin ekonomisë, ose ajtë që e ka kry fakultetin ekonomisë. Unë nuk di me full për ligje, full ajtë që e ka kry fakultetin juridikut. Do më thonë, se cilët duhet në fushën e vetë. Andaj me ndoj që dikush del edhe jep dezinformota feja islamet thëtë kështu. Ose për shambull një akuzë që nga bëhat neve, feja islame e bën një jetë të pa drejtë ndaj gjinisë femërore. Ose për shambull edhe akuzë a maj rëndë, cële ka qenë, që në feja islame lejohet goditja fizike e grusë, dhe më thonë me rej grumë. Kjo është dezinformot 100%. Pse? Përshka këse shambulli jonë është Muhammedi a.s. Edhe kushdo që e lexon jetën e Muhamedit alayhis salam, përpos që ka qenë njëri kundër dhunës edhe kundër gjanave të këqija, kur jeta e Muhamedit alayhis salam nuk ka qenë dorë me një grua. Mirë po është edhe thoni atij hadith ku thotë që atë ditë që qenë dorë me një grua, heke fjalën burrëri për jetës tënde. Po kush janë këta persona atar që po përhapin dezinformata të tilla? Po kuptohet, do më thonë qëta që, s'po kam dëshirë me full me anë, po qëta që do më thonë vendosin statuse, vendosin gjona ndryshme në rrjetet sociale, ku do më thonë teknologjia, rrjetet sociale ja japin atë mundësi, ata e shfrytëzojnë, mirë po nuk e shfrytëzojnë për hajt që me të rëgu dhona të vërteta, ose me të rëgu kush ka dhonë kontribut ose jo, mirë po e shfrytëzojnë për klikime, për rritje të emrit tyre, gjona ndryshme të cilat nuk janë të dobishme. Këta persona, që nuk e besoj që ja vlinë më përmend me emra. Edhe gjithashtu e përmende që zakonisht akuzojnë se gruas indaluen disa gjëra i bënd pa drejta e kështu. Që i kishtë të arsjetu këtu edhe saksesht për cila gjëra flitet zakonisht? Apo është vetëm tek çështja e mbulesës që shumë njerëz nuk e pëlqejnë? Çështja e mbulesës? Se po e gjykojnë, shpeshherë. Çështja e mbulesës, do më thonë mbulesa është veshje. Unë e tash juridik në konkry, po me drejt ligjore, se cili person ka drejt me veshë që shdënë. Nëse dikush e jep si vlerë zhveshjen, unë e dhonë si vlerë veshjen. Veshjen të mirë filtë. Oshtë e drejt e se cilit, si që ka dëshirë, si që ndihet me o veshë. Pra ndaj nuk e kuptoj pse ka nevoj, kur të vjenë për akuza, hajde po, ka posë raste kur edhe vajza jenë privu për i shkollimit, ju për i familjës t'yne, ju që i ka thonë feja islame, po jenë privu për i shkollimit për i shkollave. Kanë thonë që nuk keni drejt me nejtë mërënda klasave për dirë sa keni shami. A na e dim, dhe më thonë, shijet në popullë kur del në rrugë, kurse del, ose shkën dhe në shkollëmi, po, shijet veshja jo normale vajzave në për shkolla. Ose le të thejme zhveshja jo normale. Andaj me ndoj që kjo nuk është e drejt. Ku dikona, pi i pët një e drejt
mu vesh siç dën, a dikon atjetër veç për që pëlqet shamin, nuk pilejohet. Kjo është e padrejtë. Edhe nëse atëherë ata persona të cilët dalin kundër shamis, ata le të dinë që kanë dalë edhe kundër shamiave nënave tona shqiptare edhe më herët. Nashta nuk është e njëjta shami, mirë po prapë shami është. Se me ndonë që po konsiderohet sikur e frekshme asa që të mos lejohet në shkollë një veshje tillë. Për besë nuk kom përgjigje. E konsiderone që po e konsiderojnë si të frekshme një veshje tillë? Për besë nuk kom përgjigje. Përgjigje e më është që unë e pëlqej, për shkak se është edhe urë dhe fetore dhe ka shumë dobi për isoj, edhe shumë mbrojtje për isoj, nuk e di pse këta kanë problem dhe isoj. Qka tjetër po akuzohet më tepër? Sepse për shamin do këtë ka qenë një temë që është diskuturale, është tepër shumë kove të fundet. Po... Cilat janë gjërat e tjera që kundërshtuen nga personat të ndryshëm, që kryojnë dyshime ose mosbesime në disa prej ligjeve të fesë, nëse mundemi qujtë? Po për shamull kotë ndryshme, unë po e përmeni një për shkak se vi për qytetit Klinës, ku për shembull akuzohemi për përqomje. Unë vi për qytetit Klinës, edhe në Klinë, gjithë që shëdin, dhe bëllon e din popële, që në Klinë kemi edhe të besimit katolik. Dhe e vënë kena qenë edhe të barabartë në aspektin e statistikave me numër. Mi po, unë shësni shumë në gusht, ose një numër të madhë shësnis, e kom të besimit katolik. Edhe rri me ta në bazë auditore pikofë, rri me ta pa pikë problemi. Kër është festa e fiter bajramit, kër është festa kurban bajramit, ata vinë në shpinë temë edhe marrojnë festën temë. Dërsa kër janë poshtë, kër janë kryshlindit, unë shkojnë vizit të ta dhe e rojë festën e tyne. Dhe më thonë, ka një atmosferë festive në Klinë, qofshën ato festat muslimanve apo katolikve. Po, jashta poplit edhe institucionet tona, institucioni bashkësisë islamit komunës Klinës, bashkë me institucionin e besimit katolik, dhe më thonë edhe kanë aktivitete të përbashkëta, të cilat i bojnë për festa. Përshka këse në Klinë është një gabim që thuhet ka tolerancë fetore, ju, Klinë ka harmoni fetore, nuk ka tolerancë. Tolerancë është kërë dërën zullumin e dikën e tjetër, për të na s'ka zullum, të na ka harmoni fetore mes dy besimiv të ndryshme fetore. Për shembull, kena ku kanë qenë edhe mediat, jo vetëm të Kosovës, mirë po dhe level ma gjonë, ku kanë në bërë, dhe më thonë, një gjizime, ku qytetin e Klinës, gjdo fest, si për Bajram, si për Poshkë, si për Krishtlindje, kena turnir futbolin, ndë ishe mitësure, cilat e bojnë së bashko me hoxalarët dhe priftat. Edhe kjo është, dhe më thonë, një shambull, një imaj, se si e na e festojmë festat të ndryshme, urojmë një i tjetërit, nuk kena probleme, rrina së bashku, në basë ndeshje së mitësore të futbolit, pina kofe së bashku, mi për juve që ato, pina kofe dhe në baza javore me besimit katolik, juve që nasi popull, mi për dhe hoxalar të bashkësis islame, dhe priftat e institucionit të besimit katolik. Po në funditës besimi është i lirë edhe se cili është i lirë me besu ato që danë. Besimi, dhe më thonë, kuptohet, është diçka personale, lidhja jote me krijusin e gjithësisë me Allahin dhe Gjelal. Dhe më thonë, të i përqeje musliman, dhe më thonë, të artë të qefej tjera kemi personat e besimeve tjera kemi i kundështu ose diçka, munden me jetu me një orbit të përbashkët, pa kur farë problemin. Mirë po këto aktivitete që po i përmend që mbahen në Klinë, ku ndoshta mbahet një ndeshje futbolli mes hoxhallarëve dhe priftave, sa shpash bëhen aktivitetet të tila? A ka vetë pas vite? Çdo vet, çdo fest, çdo bajram, çdo krishtlindje, çdo poshtë, çdo kurban dhe fitër bajram, çdo fest kemi, dhe më thonë, ndeshje futbolli, pastaj kemi ndonjë gostin, ndonjë kafe, ndonjë drekë, po nuk është dhe qëkja, dhe më thonë ka dhe ma shumë, ka harmoni fetare dhe mes poplit, jo vëqë për festa, po jetojna zbashko, veprojme zbashko, dhe veprojme zbashko në gjdo aspekt jetës. Gjithë se seri, këthemi edhe pak të këndimi, e përmende që ti këndon edhe Kur'an, të regom edhe për këtë pjesë, edhe a ka kërkesa prej dikuj që ndoshta të thotë veç këndon Kur'an për një qëtësim shpirti ose diçka kështë? Kur'an është ende ma se vopë se ilahit. Edhe Kur'an është ende ma i rëndësishëm se ilahit, përshka këse ilahit janë fjallë që i kena bona, i kena shkrujt një tekst na. Mirë po Kur'an është fjallë Allah dhe Gjelal.
edhe do të më posë shumë kujdes gjatë këndimit Koranit. Me dëshirë, kisha këndu veç Koran. Mirë po, ideja është që Koranin e këndaj, kur e shoh që me të vërtetë jam një mirë për me këndu Koranin, pse për shkak se Korani ka, domethënë, gramatikën e Koranit. E nuk është ideja veç me posë Zotë mirë, me dalë me këndu Koran, mirë po duhet me ditë rregullat një precizit Koranit për me këndu Koran. Kuptohet, edhe mundam me gabu, ka pas rast edhe që ku gabu, të shtet ose në zgjatime, notave muzikore që janë. Mirë po, gjithmonë, dhe më thonë, Koranin është me një kujdes ma të veçantë, për shkak se ka reglat e ti të veçanta. Cëllat janë këto regula? Po, dhe më thonë, është gramatika e Koranit, dhe më thonë, quen të shti di dyfishimi i zanorëve, kështu me rodhjen do reglat të caktume. Ndërsa sa që pyte, për shambull, ka persona që kërkojnë, po, ka persona që me të vërtet, për shembull, e ndinë një qetësi shpirtënore, që e ndiun për vete kur e këndoj Koranin, e le më edhe kur t'ja këndoj dikona, ose kur edhe ndëgjoj për dikona, po ka shumë kërkesa ku vinë, për shembull, thotë, jam me një stres, jam me një ditë keqe, jam me një ditë me jo të mirë, andaj kish pas mundësi, nëse mundesh, më mund këndu pa Koran, për shkak se po më jep qetësi shpirtërore, po më jep stabilitet, andaj kur kemi mundësi, po pse jo, ju këndojmë njerëz dhe Koran, zakonisht kanë dëshirë edhe për fëmijët, e kështu më radhë. A kërkun shpash? Unë letë them për bëjnë baza ditore, për shkak se i këndoj Koran qikës vlavët Edes, e cila do më thonë, ka njëherë kur qanë, nuk i ndalët vaje, i ndalët vaje kur i këndojnë Koran. E kam edhe, dhe më thonë, që e kom publiku një video në Facebook, ku është konë duke qajtë, dhe momente që e marrën kra dhe filloj me këndimin e Koranit, me njerë që të thotë edhe e ka një stabilitet. Sa vjaqë është? Është 3 vjaqë. Veç 3 vjaqë. Mirë po, me qënë se edhe jemi të pjesa e këndimit të Koranit, kisha desh me ta bua edhe një pytje tjetër. Qësh është puna ose që e kështë spjegu të disa personave që paraqiten sikur hoxhallar, kënëse këndojnë Kur'an, po pastaj e din edhe një pjesë të jetës personit që ka shku. Ata nuk jenë hoxhallar. Do më thonë, hoxhallar, për më konë hoxh, du të me kërë... Qa dish me qartësu për publikon se po besoj që ka shumë persona që e besojnë këtë pjesë, por që realisht nuk më ndetë me ndodhë diçka e tilë. Për që e besojnë nuk ka faj për shkak së është hakë. Do më thonë, eksisten. Mirë po, kushin hoxhallar, jenë ata të cilët e kanë kry shkullimin për hoqë. Kena medresën, që shkullë e mesme, ku tash deri vun ka qenë, dhe më thonë, një hoqë, me për tash logaritet medresantë, kena FSI-në, Fakultet i Studimeve Islame, dhe më thonë, me fakultet, je hoqë, ki kry shkullë për hoqë, ki mësu për hoqë, ki mësu historinë e pejgamberëve të ndryshëm, ki mësu historinë e sahabëve, ki mësu për dispozitat islame, i ki mësu rregullat tamam që duhet islame, atëherë koncentrohesh hoqë. Do të thonë kur e kryen të paktën me dersin ose fesin, pastaj mundesh me vazhdu magjister, doktoraturë, kështu me radh. Ka shumë raste kur kemi shumë persona të cilët e marrin petkën e hoqës, por nuk janë hoxhallar. Do të më pas shumë kujdes për këtyn personave, për shkak se këta bojnë shirk. Shirk i bjen mi bo shok Allahut, e nuk ka asë një krijesë tjetër të ngjashme asë sa gjysa Allahut. Për shkak se Allah është krijuesi gjithësisë, krijuesi i çdo seje në këtë dijo, çdo gjojnë këtë dijo. E nuk ka dikush tjetër që mundet me kriju diçka që shë ka kriju Allah me përsosmërin që e ka bo. Andaj ka shumë, të cilët unë nuk i di, për shkak se nuk mirëna me ta, më po i këshiloj gjithë, që mos me shku të ata, nëse dëshirojnë me shku të dikun, ku kanë dëshirë, dhe më thonë, këtë që atë mi fërni ose rukës kështë gjona, le të shkojnë të gjamiat. Le të shkojnë gjami, hoxha i gjamis, e pytë hoxhen, hoxh, a ka mundësi më këndu rukje. Po dhe nëse hoxha i gjamis nuk këndën rukje, nuk mire, dhe më thonë, me këtë drejtim, se ka gjallarë të cilët janë vetëm për ligjerata, nuk janë për këndim, atëherë ai hoxh mundet me ullëzutët i kusht tjetër i cilët miret, se përshkak se kemi hoxhallarë që miren, po sa qërështë veç me këtë dritim. Andaj, kjo është këshila jam. Ka shumë, duhet me posë shumë kujdes. Momentin që shkën të dikush edhe fillën
me hajmali, me shkrimi, me shkaravina, me cila është... Ja, shkrirja e plumbit. Shkrirja e plumbit. Po përse edhe ajo është e njëta. Sile krife, sa qka e ndo, do bëdalo që qka janë. Krejt këto, do më thonë, do të me posë kujdesh. Krejt këto le djenë që si janë, këto bazë kuran nuk kanë. A i mundet me posë kuranin që aty se kuranin nuk është probleme gjithë. Shqitore kisa dush, mire dhe falë. Nuk është probleme ma shtur dikon me qitë tavëlin një kuran edhe më fund. So, shumë abe që me dikush i para qitët si Hoxha dhe ma ndi fillon edhe din krejt jetën e dikuj që nuk e ka njoft kur edhe po besu janë informacionet të rajshme edhe ato. Ta shë aty ko shumë alternativa më varsish qysh e tek, është e vërtet nuk muna me thonë që si janë hak, dhe më thonë ato egzistojnë ato, ato gjona le të thejme. Mirë po, do të me pas trajtimin e dëhër në njërë dëhër. Për ato, për shambull, son jem edhe fushën e mjekësis. Unë jem student i mjekësis, drejtimin e bikemis. Kur ki problem, për shambull, me dhimbjet kokës në diçka, ty nuk merë si e fërë, se si e fërë është për shëqerë në gjak. Dhe më thonë, aja dhe më thonë, se cila i loq, e ka së mundin e caktum, ose problemin e caktum që e shërën, ose e kurën. Edhe këtë rast, varsisht për i rastë që formë mundet më konë, në syrë se hire gjona më radhë, mirë për prapë se prapë këshila kryesore cila jep përgjigjë gjdo gjoja është që le drejtojnë të gjamiat, të këgjallaret, të cilet janë gjami, po edhe nëse ata nuk ndojnë, ata kanë një mjëllëzu të një hoqë i cili me të vërtet mirët me këtë punë, ashtu se gjithet në bazat koronit. Po, edhe me qënë se e përmanda edhe mjekësin, të studion për biokimi, mirë po kësha deshtë më të pytë, cilat janë ato argumentet fetare që me ndonë që i ka vërtetu edhe shkinca? Jënë shumë. Ashtë dhe më thonë, nuk në del koha, gjitha ato fakte shkencore, të cilat dhe më thonë, i ka thonë Muhammedi Alehi Selam para 1400 vjetë. E ndërsa sët, mjekësia jo në bashkohore, ose teknologjia jo në bashkohore, sët ka rritë një pjesë, jo gjitha, një pjesë tyre me i pasjen ashtë. Për shembull për përmendin një rast, Muhammedi Alehi Selam ka thonë tekstualisht, dhe më thonë decitivisht nuk e di bashkë, muaj me gabu për shkak nuk kam dëshirë ashtu, po kuptimi i hadithet është që kur të zgjohesh nga shtrati i cili ke fjet, atëherë duhet me dorë me e pastru shtratin si kurse më konë të ikë pluhën. Këto e ka thonë si këshill Muhammedi Alehi Selam. Kure ka thonë këtë këshill? Para 1400 vjetë. Ndërsa qeliza o zbëllu në vitën 1665. Edhe kure kanë zbëllu, fillimisht se kanë di që ka është dhe i sa kanë studiu e ndema shumë. Sëtë mjekësia jo në bashkohore, po të regën që trupi, momentin që flenë, dhe më thonë është momentin që është në gjëmë, lëshën për trupit, dhe më thonë hikin për trupit, qeliza të vdekura, të cilat janë dëmshme, kancerogjene, toksike, e të cilat nuk heke në asë një formë tjetër, pos nga aj personit cili ka flenjt nësi e fshinë me dorë. Dhe më thonë, jo dikush tjetër, po aj person, e kjo është një fakt madhështore, më thonë, ku dhe më thonë, më edhe më thonë, pak me kenari, pak me një ndjenjë kështo, që feja e sjo me ka ditë që ka një qelizat e vdekura, kur mjekësia më dhe nërë ka ditë, asë që ka është qelizat të mënë. Kjo është një fakt, po ka dhe fakt të tjera. Për shumë Muhammedi a.s. Ose për shumë për përmenë dhe këto, kur numëri i njëve në trup, deri vën, kanë ndryshu. Deri herën e fundit, kur kanë dalë, kanë thonë që përfundimtare e kena që numëri i njëve në trupin e njëriot është 360. Feja Islame këto e ka ditë para 1400 vjetë. Dhe më thonë janë fakte shkencore të pakontestueshme të cilat i ka ditë feja Islame. E ka shumë rastet ndryshme, për shembull se që është rasti i Mizit, që li ka thonë Muhammedi Islame nëse bjen me një gotë mu i ki drejt me pi për i soj. Pse të mjekësia e ka zbëllu që në krahën e djathtë Mizës gjendet një antibiotik, i cili është shumë i fëqishëm, i shëndetshëm, i mirë, për trupin e njeriut i cili aktivizohet vetëm kur miza zhytet në ujë. Edhe nuk mundesh edhe me e marrë në formë tjetër pos kur zhytet në ujë. E këta ka thonë Muhammedi Selam para 1400 vite. Do thonë një fakte shkencore të pa kontestueshme. Mirë po, gabimi këtu ku bëhet është që Kurani nuk është libër shkencor. Kurani është fjalë e Allahut dhe Xhelal. Mirë po, brenda Kuranit
janë më shumë se 50 shkenca, se kështë të thonë 50 shkenca plus. Ku janë vetëm, jo vetëm në aspektin natyrimi, po në aspektin social e kështë më rallë. Krejtë këto, do më thonë, janë të dhonëna në vijat të trosha, ju në detoje. Përshkak se fjalla e parë e cila ka zbrit në Koran, ikra, lexëm së studion në emrin e Zotit tënd, i cili të ka kriju. Do më thonë, Korani jep stimulim, jep inkurajim për studim edhe për orientim të shkencës. Dikush thot, për shembull, të themë më herët, Korani është kundër shkencës, Korani është primitiv, Korani është para 1400 vjetë, nuk mundna me Koran me vazhdu jetën e sodit, mirë po Korani në asnjë formë, në asnjë mundësi, në asnjë formë, asnjë rrethon nuk e ndalën integrimin e njeriu në detyri. Zgjerimin e njohurive të tij në shkencë. Po. Ato i jepin via trosha dhe pastaj i thot njerëzit mënyrë që të bëj hulumtime deri në detaje të ndryshme. Edhe me të vërtetë fakte shumë interesante dhe fakte që të lojmë pa fjalë kur janë, me të vërtetë diçka kaq e vjetër vërtetuat sot përmes shkencës. Këto janë domethënë pakta, çka ka më shumë. Për shembull, ne përmendëm veç 3 prej tyre. Po, për shembull ka edhe në aspektin e astronomisë, ku është domethënë Instituti NASA, i cili e kanë edhe Koranin pjesë të librarisë tyne. Për shkak se një pjesë shumë të madhe të arritmave tyne si ndihmëse kanë pas Koranin. Për shkak se Korani flet, domethënë ka pjesë Koranit që të flasin se siç është planetet, këto gjonat të ndërshme të cilat nuk ku kam dëshimi në detaj përshkak si nuk jem jasaj fushë. Mi për shembull është në surja e Tarik, ku spikohet dhe më thonë që se dhe ka zbulu shkenca, dhe më thonë është tamën një përputhje 100% ku aji cili ka dëshirë me hije dhe me hullim të mundet me po, se që farë mrekullie ka qenë fjallë e Allahët e transmitume në përmjet Muhammedin a.s. Para 1400 vjetë, ku s'ka pas lemo këtë teknologjin tonë moderne, po s'ka pas asë mikroskop në atë ko, kretë këto, jenë thonë atë ko, edhe se të vërtetuhen më shkencë. Edhe ende, ka të cilat nuk jenë vërtetu, edhe do të me u vërtetu dhe do të me u marë për koronet. E mrekullueshme, me të vërtet, e mrekullueshme kur i dëgjën gjithë këto fakte. Mirë po për me lëmë pak pas shkencën. Të regon për fund se a planifikon të kesh edhe ilahi tjera? Pa tjetër, dhe më thonë edhe i kina... A da do t'janë së shpejte? Filimisht kina disa ingjizime të disa këndimeve live. Pastaj, dhe më thonë, i kam edhe tekstet veç i kam gati edhe të tri ilahive të më radhë, të cilat i kam caktu dhe cilat kanë me qenë temat, cilat kanë me qenë tematikat, pra që kena me këndu për to. Po, ju është këtë katër ta që si start, kom hala shumë tekste, shumë ma shumë të cilat, së në kom fillu, së dhe tekstet i bëj një pjesë vetë, në ndimar edhe Leonard Azemi. Mirë po, kom shumë tekste të cilat i komendu, edhe kena mi bon të ardhmen, mirë po, nga dal, se që ka shpru në lartë. Në pas hape. Gjithsesi, për fund fare, a mundesh mi këndu disa rreshta prej ilahisë tënde? Po tjetër. Faleminderit Zot për nunin që na i dhe. Faleminderit për këtë dinë, këtë iman, për hoxhallarët udhër fys në çdo zeman. Si kur në lufte, si kur në paq, o gjallarët i kemi pas, ne për oda e në gjami, fjallë të tyre plotur si. Si kur në lufte, si kur në paq, o gjallarët i kemi pas, në gjdo ko, në gjdo vend, fjallë të tyre ka në zonë vend. Shumë të emla fjallë të uja, bushin zemrën plot iman,
Ju oprijes të umetit nga ju mësum Kur'an. Ju obartës të amanetit, për ju janë kopshte gjenetit, ko këtu ja shëndrit dia, fjallë të ju ja zë vend urëcia. Si kun lufte, si kun poq, o gjallarë ti kemi pas, në për oda e në gjëmi, fjallë të tyre plot urëci. Si kun lufte, si kun poq, o gjallarë ti kemi pas, në gjdo ko, në gjdo vend, fjallë të tyre ka në zonë vend. Me Kur'ane, me sunet, në gjdo vend gjykua drejt, shumë nga tresa ju i zgjidhët, veç mund të mira gjdo herë thirët. Qalman koksa bukur ri, e mimberi merë hjeshi, në veprat ju ja pljot rahmet, na ta koftë zotin gjennet. Kur e retron da ron bivend, shumë nga ju unë gritet në kom, mësimet në vepra për me i këthy, shëhit lëkut me jam sy. Si kun lufte, si kun poq, o gjallarë ti kemi pas, në për oda e në gjami, fjallë të tyre plot urëci. Si kur lufte, si kun poq, o gjallarë ti kemi pas, në gjdo ko, në gjdo vend, fjallë të tyre ka në zonë vend. Besar, faleminderit shumë që fare pa hezitim, na i këndove këto live në studio edhe i lahin tënde dhe faleminderit për krejt mesajet që i ke përqusat. Shumë faleminderit edhe juve për mundësin, ishte me të vërtet knatësi shumë e veçantë me qenë pjesë e misionit tuaj. Shumë faleminderit, në shallah shimi prapë. Knatësia ishte edhe i mja, faleminderit. Mirë. Shikues dashur, ky ishte edhe emisioni planifikuar për sot. Faleminderit Butikut Leti dhe Jeha Aslani Studio. E ju vazhdoni që të qëndroni me televizionin Pro 1, sepse ju pret edhe shumë çka tjetër. Miru pofshem.